Me rastin e ditës së verës dhe Rotary Club Elbasani ka organizuar një mbrëmje festive. Në këtë natë festive janë bashkuar dhe klubet e Rotarisë nga Durrësi, Tirana, Italia dhe Maqedonia. Kjo festë ka bërë bashkantar të Rotarive si dhe të ftuar të shumtë. Ky ishte viti i dytë që organizohet kjo mbrëmje. Presidenti i Rotariu shpreh se ndihet i privilegjuar për organizimin e kësaj feste. Në emër të Rotarianëve të klubit Elbasani duhet të falenderoj të gjithëve që jeni sot të pranishëm në rastin e festës së ditës verës që organizon Rotary Club Elbasan, ku të ftuarit na kanë nderuar klubet italiane, maqedonase, Durrësi, Tirana dhe klubet të tjera. Ne jemi shumë gëzuar që kjo festë tek ne po bëhet tradicionale, është viti i dytë që organizojmë në mënyrë më masive dhe shpresojmë që ditën e verës do ta kthejmë në ditë vere për gjithë rotarianët, duke festuar të gjithë së bashku. Kam kënaqësinë që të falenderoj në mënyrë të veçantë zotërit italian, të cilët kanë ftuar dhe kanë bërë ftesa të vazhdueshme edhe për klubin e Elbasanit, ku një pjesë shokëve tanë ishin në një bujit turistike të organizuar nga Rotarian dhe Lokrit, dhe ku ne shpresojmë që të vendosim dhe kontakte të mëtejshme dhe në gjithë grupet Rotariane në Itali. Shpresojmë që ndonjë edhe nga grupet italiane të Veriut, atë Jugut, që besonë se mund të gjejë një partner bashkëpunimi, ne shpresojmë në një bindjeakzim të mundshëm në ndonjë nga klubet për të vazhduar mëtej grupet Rotariane. I pranishëm në këtë mbrëmje festive ishte edhe këngëtari mirë njohur Kastriot Tusha, i cili interpretoi disa këngë për të pranishmit. Antarët e Rotary Club mbajtën fjalën e tyre përshëndetëse për të ftuarit, si dhe shprehën vlerësimet për festimet e ditës së verës.